Për Elbasanin ky 7 mars nuk kujton vetëm ditën e mësuesit, por edhe vitin jubilejnë të 115 vjetorit të çeljes së shkollës normale. Për nderuar këto dy data shumë të rëndësishme, Fondacioni Hasan Prishtina i dhuroi shkollës normale të Elbasanit memorialin e Hasan Prishtinës, i cili 115 vite më parë dhuroi të gjithë pasurinë e tij për shkolluar në këtë normale plot 70 djem, të cilët më pas do të përçonin gjuhën shqipe në të gjitha trojet shqiptare. Ishte leitmotiv, por ngelet akoma shumë për të përmbushur, sepse kërkesat e Hasan Prishtinës akoma dhe sot e kësaj ditë nuk janë përmbushur. Jo vetëm të Hasan Prishtinës, po me që jemi sot këtu normalin e Elbasanit me theks dhe të veçant, cekim figurën e patriotit dhe kryeministri tetë shqiptar, i cili edhe pse për pak kohë a ishte kryeministri Shqipnisë. Kështu që ne të gjithë duhet ndihemi krenar dhe duhet marrim shembull nga shkolla, nga doktrina hasaniste e Hasan Prishtinës. Pasardhës të patriotëve të asaj kohe të pranishëm në këtë ceremoni dhe në mesazhin e plotësimit të amanetit të paraardhësve të tyre, amanet i cili kërkon bashkimin e shqiptarëve dhe një arsim gjithnjë më shumë pranë standardeve të bashkimit evropian. Shpresoj edhe besoj që amaneti i tyre do të realizohet një ditë dhe të gjithë shqiptarët do të jenë bashkë dhe të gjithë shqiptarët do të jenë të shkolluar dhe do të jenë faktorë në Ballkan. Rilindazve tanë që e bën Shqiprinë të jetë ajo Shqipëri që ne sot flasim shqip, pasardhësit që i japim një kontribut, padyshim kjo na edhe këto figura dhe sot na mbledhin zemrat bashkë të flasim shqip dhe të jemi sa më bashkë. Në këtë ditë rëndësishme për normalen e Elbasanit, morën pjesë normalist dhe shumë vizitor nga Kosova e Maqedonia, të cilët vizituan muzeun dhe u njohën me historinë e normales.